Kodi zgjedhor i miratuar më 29 dhjetor të 2008 dhe jam menduar më 19 korrik të 2012. Parashikon qartë se zgjedhja antarve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përcaktohet në këtë formë. Dy antar propozohen nga partia e shumicës parlamentare, në atko partia demokratike, dy antar nga partia e opozitës parlamentare, nga partia socialiste, dërsa antari i 4 dhe i 5 propozohen po prej tyre, por pa përfshirjen e partisë më të madhe të grupit të shumicës dhe të opozitës. Pra përjashtohet zgjedhja antarit nga PD-ja dhe PS-ja. Konkretisht, PD ka propozuar duke u bazuar kësaj marrëveshjeje, antarin e tretë të saj nga LSI-ja dhe PS-ja ka propozuar antar nga PBDN-ja. Neni 14 i kodit zgjedhor thekson se mandati antarit të KQZ-s është 6 vjeçar, ndërsa në asnjë pikë të tij nuk parashikon shkarkimin për arsye të prishjes së balancave politike, si në rastin e largimit të LSI-s nga koalicioni qeverisës. Ndërprerja para kohë e mandatit të antarit të KQZ-s bëhet vetëm për arsyet e mëposhtme, kur antari kryen veprimtari politike njëkohësisht dhe detyrën e antarit të KQZ-s, kur mbush moshën për pension, kur vdes, jep dorëheqjen nga detyra, kur dënohet me vendim gjykate të formës së prerë për kryerjen e një krimi, apo kur me veprim ose mosveprim cënon rënd veprimtarinë e KQZ-s për përgatitjen, mbikëqyrjen, drejtimin dhe verifikimin e të gjitha aspekteve që kanë të bëjnë me zgjedhjet e referendumet, si dhe me shpalljen e rezultateve të tyre, apo kur mungon bashkaqe të arsyeshme në dy mbledhje radhasi të KQZ-s ose në periudhë zgjedhore për më shumë se 5 ditë. Kërkesa e Partisë Demokratike për shkarkimin e antarit të LSI-s në KQZ Ilirian Muho nuk përmbush asnjë nga këto kritere që përcakton kodi zgjedhor për ndërprerjen e mandatit. Duke ju referuar sërish kodit zgjedhor, përcaktohet qartë se kërkesa për shkarkimin e antarëve të KQZ-s bëhet me vendim të kuvendit pas propozimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe nuk parashikohet në asnjë rast që këtë atribut ta marrë një forcë politike, si në rastin e kërkesës së Partisë Demokratike për zëvendësimin e Ilirian Muhos të LSI-s nga KQZ-ja.